Miqtë, mi mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Do t'jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur edhe këtë të martë të 9 majit për të marrë pikërisht me atë që fleshi informativ e ka paralajmëruar pak minuta më parë me ngjarjen që tronditi Italinë dhe së fundi Italia është tronditur me ngjarje të njëpasnjëshme të ditës të ditëve të fundit dhe të javëve të fundit. Janë një grua dhe dy vajza shqiptare të vrara tashmë në Itali. Ditën e sotme do të fokusohemi tek ngjarja më e fundit pas 48 orëve. Teftamalaj ka dhënë një dëshmi të saj ekskluzive për emisionin me zemër të hapur për më shumë se çfarë ka ndodhur në Itali. Ditën e diel rreth orës 02 të mëngjesit ndjekim materialin informues për gjithë ata që i kanë humbur këtë lajm dhe rikthehemi me detajet të reja për ta plotësuar edhe ne dëshminë e Teftamalajt me atë çfarë është paralajmëruar disa ditë më parë, jo vetëm në rrjetet sociale të Jessicës 16 vjeçare si humbi jetën dhe u plagos dhe vdiq rrugës për në spital nga ana e babait të saj 45 vjeçarit Taulant Malaj, por pikërisht edhe vetë Taulanti ka paralajmëruar po të shtunën e asaj dite në rrjetet e tij sociale. Çfarë ka zbuluar redaksia e emisionit me zemër të hapur vetëm pas pak, fillimisht materiali prezantues. Një video trondice po qarkullon në rrjetet sociale pas krimit makabër në Itali, ku 45 vjeçari nga Selenica e Florence Taulant Malaj vrau me thik vajzën e tij 16 vjeçare, një shtetas italian dhe plagosi rënd bashkëshorten. Video është regjistruar nga vetë autori pas krimit, i cili dëgjohet teksa rendit arsyese përse ndërmori aktin e rënd që tronditi mbar opinionin publik italian dhe shqiptar. Tronditës është fakti që në video autori dëgjohet teksa kërkon të birin 5 vjeçar, të cilin sipas mediave italiane kishte planifikuar gjithashtu ta vriste. Mediat italiane raportojnë se Taulant Malaj dyshonte se gruaja e tij 39 vjeçare kishte një lidhje me tregtarin italian Massimo De Santis, pronari dy lokaleve të njohur në Torre Maggiore, dhe një herë azi kunati senatori Gisela Naturale. Në rrethana ende të paqarta, Malaj ka qelluar shtetasin italian në shkallët e pallatit. Më pas Malaj ka tentuar të vrasë bashkëshorten Tefta Malaj, por vajza 16 vjeçare e çiftit Jessica ka ndërhyrë për të mbrojtur nënën dhe zgoditur për vdekje me thikë nga jati. 39 vjeçare ka mbetur e plagosur dhe ndodhet në spitalin e Foxhas në gjendje jo të rëndë shëndetësore, por e shokuar nga ngjarja. Pas krimit makabër Taulant Malaj u arrestua pranë pallatit teksa vijonte të kërkonte djalin e tij. Në vend ngjarje u sekuestrua një thikë kuzhine me të cilën 45 vjeçari kreu vrasjet. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, pamje që ka xhiruar më njëherë pas krimit makabër të 45 vjeçarit Taulant Malaj, janë shpërndar me shpejtësi në rrjetet sociale, madje ky ishte edhe shqetësimi i autoriteteve italiane për të bërë thirrje qytetarëve italian dhe jo vetëm, edhe shtetasve shqiptar që jetojnë në Itali për të mos i publikuar këto pamje. Në mënyrë makabre, po ashtu, do të bëjë një mia culpa ditën e sotme për gjithë kolegët e mi, për gjitha televizionet që nuk e censuruar fare videon ditën e djeshme, por e kanë shpërndar atë me shpejtësi dhe duke dhënë me pamje dhe me figurë atë çfarë ka ndodhur pikërisht në momentin e vrasjes së disa fish nga 45 vjeçari. Në fakt ne jemi lidhur edhe me familjen Malaj dhe kunata e Taulant Malaj këtë shqetësim kishte për të gjitha mediat dhe sidomos për mediat në Shqipëri. Megjithatë, dinamikën e ngjarjes e shpjegon vetë Tefta Malaj, vetëm pas pak do të jetë me ne, me mua në studio, me Di Luka, avokat, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Në krahun tënd Marcela Lekli, psikologja jonë, përshëndetje Marsi, mirë se erdha. Në lidhje të drejtë për drejtë, kam pikërisht vllain e Teftës së bashku me bashorten e tij, Fationin dhe Ilvën. Fation, Ilva, ju përshëndes nga studio emisionit me zemër të hapur. Përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë parë ju jap ngushëllimet e drejtë për drejta në lidhje me humbën e mbesës tuaj 16 vjeçares Jessica. Do flisim pak Fation përpara se të jap edhe dëshminë e Teftës. Keni folur para ditën e sotme me Teftën vet? Po, kam folur, kam folur. Si është gjendja e saj? Gjendja e saj më mirë është tani, po që thosh në gjendje ta mam akoma. E kuptueshme, në fakt këtë Fation e dëshmojmë edhe ne, sepse ajo ka vendosur të flasi për emisionin me zemër të hapur, ka thyer heshtjen, ka detaje shumë të rëndësishme në dëshminë e saj,
Pas pak do t'jemi së bashku Fation për t'i dhur drit mbi dëshmin e gjatë që ti vet na ke dhënë së bashku me bashkëshorten tënd dhe me Ilvën ditën e djeshme, por do ndjekim fillimisht se çfarë ka thënë Tefta Malaj për redaksin e emisionit Me Zemër të Hapur nga ambientet e spitalit. E ndjekim, është intervist që ka zhvilluar kolega Imani Lakmataj. Shumë faleminderit. Se ka planifikuar gjithçka. E ka planifikuar ai? Po. Se e thoni këtë? Sepse ka materiale që ai. Ke dhimbje? Po. Do të të pyesja, nëse mbani mend gjithçka nga ajo çfarë ndodhi atë natë, keni ai ka qenë në banesë apo ka ardhur nga jashtë banesës? Ishim duke fletur të gjithë. Ishte në shtëpi atë natë, nuk vinte nga puna. Po. Jo. Është në punë ai? Po, punon natë, por atë natë ishte pushim. Ishte shtu në ndarë. Edhe po flinim gjithë, unë nuk e ndjeva që të dilte. Kur e ndjeva që herdi, me thikë në dorë, mori djallin, farin, edhe do thërte djallin. Djalli fle me ju në dhomë? Dhe në krevat vogën gjitur me krevatin ti, në dhomë. Po. Edhe, një dola djallit, për ta shpëtuar, shpëtova djallin. Saj me vëri mua me thikë në shumë vënde. Sa godit i keni mërë? Nuk e di asë, e di se asë të kam në mërua. Edhe na shpëtë me thikë, me edhe me shelme, duke bërë video. Edhe filmon të ndërkohë që bënte këto gjëra? Po. Po vajza ndërkohë dëgjoj zhurmë, ishte në gjumë apo ishte zgjuar? Dëgjoj zhurmë, doli me vajzën. Vajzën nuk e ka dashur. Se ka dashur, po pse? Se ka dashur, do i them të gjyra më tutje. Ka pasur urrejtje? Kur të shërëm, do janë tjerë. Ke prova dhe fakte? Po. Pastaj atë natë, ishte vajza që mbrojti ju, apo ai e bëri këtë veprim pa mbrojtur vajza juve? Jo, vajza si më ishte ungela në krevat. Vajza ishte në gushin, shtrinë në tokë, ai vajti yli me shqelme dhe me thika koma. Ajo ishte në gjumë, ndërko? Jo, ungrit, po ishte në salon, me qënë. Tefta, po ju keni kamera në shpi? Po. Se i kishit vendosur? Po. Për një problem që në duesh. Ka ushtruar her tjetër dhunë nda jush? Po. Këto akuzat që a ingrë nda jush për tradhti bashkëshortore, kanë qënë dhe më përpara? Jo. Është era e parë që i thot? Po. Sepse pas në gjarje së rënda i ka dhënë dëshmin e ti në polici dhe shprehur, ndërkohë që janë zbarë dhurë dëshmit e ti që si pas asaj që thot ai se ju ka cituar më përpara për këtë tradhti dhe ju i keni kërkuar falje dhe e keni pranuar. S'është e vërtet? Falje dhe ti të kërkoj ai që ka bërë, jo unë. Po ju keni qënë të ndarë dhe divorcuar, apo nuk ka pas një divorcë në si ush? Jo. Një javë më parë, ose një vit më parë, ka ndodhur që ju jeni zënë me njëri tjetrin? Po. A ishtë larguar nga banesa ndonjëra, po jo? Po. Se u këthu e prapë? Duke munduar se të ndryshonte. Munduar se të ndryshonte? Po. Ka pasur problemet shëndetit mendor, është kuruar ndonjëherë? Edhe në fakt, kam menduar që i kam thënë të kurosh. I ke thënë që të kurosh? E njini ju këtë personin që, italianin që ai... Bëri këtë veprim? A i ka shpinë atje, dhe ka gjithu në vëmën që ka arë në puna dhe për të gjithu në palat. E njënit më parë? Po njështë në më shu, si gjithë tjerët. Nuk është e vërtet që këj punon të tek biznesi ti, apo jo? Jo, jo, këj punon të në furë. Në qëfar kati jetoni juve? Katë pa. Ju jeni në katë parë. Po. Në atë orë, si ishte informuar Taulanti që Massimo vinte në atë orë në banesën e ti? Sepse,
Pak a shumë, një të orarë me fjellajër ka parë kako, e ka parë kur vyne, kur derë. Po ju, para se të ndoshte ngjarja, dëgjua të fliste me dikën telefon? Unë si a gjumë. Nuk e ke dëgjuar. Mendon se mund të ketë pas bashkëpunëtor në këtë që ka bërë? Mund të ketë pas, sepse kur në po në rinte, po në ashelonte. Po i fliste dritë po ujtë, po i vënd të fotja, video. Edhe unë të ashtë i ka fliste se i djali. Ashtë në rezik. Djali juaj? Po. Po pse thoni këtë? Sepse shikoja që kishte edhe një bashkëpunëtor tjetër. E dëgjuat atë natë apo e kuptuat atë natë apo herë tjetër? Atë natë. Dëgjuat ndo një fjallë nga i që komunikonte me tjetërin? Unë isha plagosur keqë, isha shtrije. Thjesht për gjënë të shqyqa bëra, po e këto gjënë. Po herë tjetër, të eftat ka dhunuar të fizikisht? Ka qënë momente që ka marrë pikën duke qënë me djallin e vogël në krah. E keni denoncuar ndo njerë? Jo. Po pse nuk e keni bërë? Për fëmit. Ka pas ndo njerë akuza për të rathin dhe ajte para se të ndosë të njarja? Jo. Kishte komo për pare që të akuzonte për Masimun në një shprejë e ti për trafi? Jo. As një nuk ishte shprejur për trafi? Jo. Familjarët e tu, e dinin që kishte probleme me Taulantin? Jo. Atë natë ju keni telefonuar familjarët tu, e ke marrë mamin apo jo në telefon? Në atë moment e more. Në atë moment e more? Pa. A i ndërko, e gjitha kjo ngjarje ka ndodhur për pak sekonda? Pa. Po atë natë para se të shtrieshit për gjumë, kishit ndonjë konflikt, të shprehu ndonjë gjë, hëngrët dark bashk, darkuat bashk si familje, apo a i erdi vonë? A erdi, a i doli vonë, erdi. Pas ta diskutuam pak. O për çfarë diskutuat e këta? Ka gjëra që unë do t'i them më vonë. Ka gjëra që lidhen me ngjarjen? Po. Do t'i thuash më vonë pasi të zbardhet e gjithë ngjarja? Po. Kamerat e banesës tuaj ishin të brendshme apo të jashtme? Brenda. Sa ko keni që i keni vendosur? Një vit. Një vit. Ka regjistruar në një episod tjetër dhune kamera? Përveç kësa i njarje? Puna është që regjistruar një ditë dyra, jo. E keni dhënë dëshmin të uajnë polici? Jo. Ju po prisni që të zbardhen kamerat? Po, ndoja që të më bjenë në telefonit të shkutoj ato në njarje. E ka marrë policia telefonin? Po. Qëfar keni filmuar atë natë me telefon? Keni filmuar ju në gjarjen? Shto që? E keni filmuar? Po s'kam telefon, këtë zjarë. Qëfar do një thoni tefta për gjitha akuzat, se besoj baset të gjitha nuk i keni ledzuar dhe të gjuar sepse gjëndja juaj në spital? Deri tani, qëfar keni mundur të mësoni rreth dëshmisa ati dhe ato qëfar ka thënaj? Qëfar kundështoni? Qëfar do një thoni? Gjithë shka. Që asgjë nuk është e vërtet? Gjithçka, sepse ai është një monster që para 2 vjetësh, jo sot. Dhe si që pra më ne, do i kështë e bërë që para 2 vjetësh, do ishtë të kështë e vrarë vetën vetë, a i në duartë e me gjithë veprime që doli. Dhe do të them pëse. Pse? Tani jo. Ka tentuar të vrasi veten 2 vite më parë? Jo, e mendoj, gjoja po si loj, se që si jam banë. Me atë që bërë ja i 2 vite më para, s'ka as burk që ta mbante. Mos më thuaj që a i ka bërë një veprim të turpshëm brënda familjes? Po. Me vajzën? Po. Ka nga shmuar vajzën seksualisht? Po. E ke denoncuar?
Ja. Ishte i pirë i alkoolizuar? Ja, me nuk ndodhe një e dyre. Ka arritur të abuzoj apo thjesht e ka ngacmuar seksualisht? E ka ngacmuar, e ka prekur, e ka bërë, një të abuzoj kompletament. Tefta, po pse nuk e keni denoncuar? Vajsa nuk e donë të mund, daj dhe vajsa në vrau, se vajsa nuk më të donë të mund. Kjo që po thoni ju shumë e rëndë. A ti, kështu që ai do thosht vetëm këtë. E jo gjithë tjetër, e ti kështë putesh për anda. Po ti ishte vërtet, më të shikë. Tefta, po ju pse, se zgjodhit mos e denonconi, nuk donë të vajza? Jo që ishtë katëroj jetën vajzë, po e rëve vrau. Prandaj vajza nuk i fliste më babajt prej 2 vitesh? Jo. Nuk ishte komunikim? Po vajza vetë pse nuk e denoncoj, nuk e lejuat ju? Nuk e denoncoj për asyre se duke menduar që... Gjithmonë nam i deli vajzë. Si do që tjetë. Po familjarët tuaj e din këtë gjë? Jo. No. Po familjarët e ati, vlezrit dhe kunata tua? Jo. No. Kanë ardhur në spital? Jo, no. Spital kanë ardhur mit. Vetëm njerëzit e tu. Asu no. Janë telefonuar? Jo. No. Jeni shumë afër me kunatin? Jemi, tani djalin e kam lënë atje. Ishi në dieni ata të shërreve që bënit ju her pas here? Po. Kjo është intervista që kolega Imani Lakmata i ka marrë nga ambientet e spitalit, pikërish me një lidhje të drejt për drejt me vetë Tefta Mala, ajo hedhë dyshime mbi atë çfarë parapriu edhe në ngjarjen e fundit ku ka mbetur i vrarë shtetasi italian dhe 16 vjeçaria vajza e saj. Në frikë për jetën e të birit ajo tregon edhe detaje të tjera që në familjen Mala konflikti ka filluar përpara 2 vitesh. Tashmë e trembur për jetën e djalit, ajo ka frikë edhe për sigurinë e këtij të fundit, ndërkohë që jep dëshmi trëndice në intervistën zhvilluar me kolegen Timani Lakmataj, që në familjen Mala janë instaluar përpara 1 viti kamera, pasi përpara 2 vitesh kanë zbuluar edhe ngacmimet që 45 vjeçari ka kryer ndaj vajzës së tij, 16 vjeçare. Jo vetëm i shkatroi jetën vajzës, por e vrau dhe këtë të fundit. Unë do flas pasi të hapen kamerat dhe pasi policia italiane të shofi gjithçka në aparatin celular timin. Kjo ishte dëshmia e Tefta Mala, një pjesë e dëshmisë, sepse ne do kemi mundësi që edhe pas zgjedhjeve, duke qenë se jemi në 2-3 ditën e fundit të fushatës elektorale dhe tashmë zgjedhjet vendore kanë bërë që televizioni informativ më i madh në vend t'i japi një përparësi, por si fushat, në fakt, ne na ka lejuar të jemi me ekskluzive dhe me ngjarje të drejtë për drejta në studion e emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë që unë kam Fationin dhe Ilvën, drejt për së drejti nga Vlora, në një prenoncim për studion e emisionit me zemër të hapur, pasi nëna dhe babai i vetë Teftës kanë udhëtuar për në Itali dhe ndodhen pranë bijës së tyre. Lidhe me Fationin në këto momente. Fation, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Detajet rëndice edhe një herë të përshëndes. I kemi paraprirë nga biseda që kemi zhvilluar së bashku edhe me Anilën ditën e djeshme. Më keni thënë gjithçka nga ajo çfarë tha Tefta, vetëm pika më kulminante e kësaj historie është ngacmimi që sot e keni marrë dhe në vesh. Sot e keni marrë vesh, dhe më vjen keq. Marrë dhe në vesh. Ke koment Fation për të më thënë? Si si? Ke ndo një koment në lidhje me pretendimet e motrës tuaj? Po të ishtë, ato ishtë të motrë dhe unë tani. Përsa për këtë ngacmimit? Sot e keni marrë vesh dhe keni ngellë fare të shokuar. Ne të shokuar jenë, pasot keni ngellë më shumë të shokuar. Se në kamrë dhe dim që i ka vendos, po ne nuk në ka thënë që i ka vendos kamrë për të arsia. Si ka smonë dhe ta i nuk rinde rahat, ditë në shpi, bënde, bënde shumë, shumë gjëra, dhe i ka vendos kamrë për të arsia. Nuk e dinë ne se kishë vendos për të arsia, ne sot e kemi marrë vesh të gjë.
E kuptoj, Fation. Vetëm do doja të dija, para ngjarjes, ju më keni thënë që ngjarja ka ndodhur midis ditës së shtunë dhe ditës së diel, rreth orës 2 të mëngjesit. Ju keni folur me teftën të shtunën në mëngjes. Të shtunën në mëngjes na ka marrë. Po? Ne folu, ka marrë ditë, ka marrë. Normalisht, s'kishte ndonjë gjë. Kush ishte biseda që ju zhvilluat bashkë me të? Ka folur me mamin. Po, çfarë i ka thënë nënës tënde? Kështu, normal, pyet e projektov, që i ka thënë? Pasi që dishonim, pasi që dishonim, s'kishte në gjithë, s'kishte në gjithë dishonim, s'kishte në gjithë. Nuk ishte asgjë për të dyshuar, vetëm se... Asgjë për të dyshuar. Fation, ju vetë erën e fundit, Jessica-n e ndjerë, por edhe motrën tënde teftën, kur e keni takuar për erë të fundit fizikisht? Kam gati 5 vjetë. 5 vite pa i takuar? 5 vite pa i takuar. Po pse? Ku, aq kam. 3 vite ndodha, nuk e mbaj mend. Keni shumë kohë. Nuk vinte tefta në Shqipëri dhe nuk shkonit ju në Itali? Ishte pandemia, ishte pandemia. A ishte për shkak të pandemisë? Po, ishte pandemia, si vjet do vinte, si vjet erdhi njëherë mirë. Por me mbesën vet me Jessica-n e ndjer kur keni folur Fation? Po kam folur, shpesh herë kam folur. A kishe vënë re diçka tek Jessica? Ti? Kishe vënë re diçka ke Jessica? Jo. Asgjë. Është tip e mbyllur, nuk ashtu, nuk ishte tip i mbyllur shumë. A mund të më thoni, Fation, por me Taulantin kur ke folur për herë të fundit? Si ishin marrëdhëniet tuaja sikunetër? Po, s'kishte gjë të keqe, flisnim. Mund të kemi 20 ditë pa folur, një muaj. Një muaj pa folur. Mban mend detaje nga biseda e fundit? Normale, asgjë, s'kishte ndonjë gjë të dyshim. Çfarë bëni si jeni, sa ndesi vetëm punë, këto gjëra, s'kishte ndonjë gjë. Po, Fation, në fakt ti e ke parë videon? Dhe ai nuk ishte shprehu në gjë. Po. Vetëm që ato shtetë neve, moj po bëhet xheloze për çupën. Del çupa pse doli von, vish me teftën. Po. Këto gjëra. Po aq dëshmë se prindër edhe bërë me rast të çupën. Po tefta që i thosë këto gjëra, ka ditë këto gjëra që ndodhi sot më shumë. E për të thënë, po ne nuk e kuptonim. Vinim gjë. Vetë Taulanti nuk ju kishe shprehur shqetësim. Tefta thoshte që Taulanti bëi xheloz për vajzën. Pasi ajo dilte, argëtohej, kishe shoqërinë e saj, arsimohej. Po, dish me teftën do therë, me të një artikëm, në ka thënë tefta. Që thosh? Do ta therë, thosh? Këtë javë, këtë javë, ka bërë këtë që me këshma artikën kishtë në danë natë me shoqët, dhe në 12 natës, se normali me shoqët. Dhe kështë marë fikë i thëvë, pa thejë se ka dalvonë. E ka shprehur? E ka shprehur, ka thënë që do të thejë se ka dalvonë? Po, po, e kështë të teftës. Ishte shprehur teftës? Po, kështë në ta tefta. Sa ditë për para ngjarjes ja u ka thënë këtë bisedë tefta vetë? Gati një javë. Një javë për para ngjarjes? Po. A i nuk ishte dakord për daljen e vajzës e ti në orë të vonat të natës? Po. Okej, e kuptuashme me gjitha të... Serni, me kë fletë, me kë bënë. Pra, ishte një prind posesiv, kontrolues, ndaj të bijës? Po. Okej, me gjitha të... Dhe në momenti nere, më dhe se po, hajte se ka drejti, thosh për mami me qupë, qupë, tha, prind. E, mirë, thosh, për ta e ka ditë gjëra, të të shpanë, si që më dhe me vërstot. E duke ke vërën si fare. Fation, në shumë e rëndë për ju si vla të shikoni video që qarkullojnë edhe nga mediat të cilat i kanë nësiel ato pamje të pa censuruara. I kam bërë gjëra, kjo më vinë më shumë i natë, që i kam bërë gjëra, po tjetë e vërteta, si ishte e vërteta ashtu. Le tjetë ashtu e vërteta, normal, jetë e vërteta është ashtu. Po ishte e vërteta, për shëmbull, që të zeta e dhura, ka i njerë thosh, që e dhura në Romë thosh me italianin, pasaj thosh ndryshe, pasaj thosh ndryshe, aja ta ka qenë gjumë, të gjithë, kjo nuk e ka ndjerë, fare kur ka dalë. Dhe kamerat e vërtetoj të gjë, nuk është një gjë që ne të gënjejmë apo të mbulojmë, tani temi po të identifikojmë. Po është një gjë që është ashtu se vërtet fanë. Se nuk kishte në një gjë. Vi, që të themë. Fation, me gjitha të pretendimet e motrës tuaj, por dhe tuajat, kanë qënë që me dikë a i ka folur atë natë. Pra, flitet dhe me shumë si ka një bashkëpunëtor. Se të fana ka thënë, që për shkone dhe bënde me dorë jashtë, ko që i bërë, thosh, jashtë, me dorë jashtë. Ja që i bëra. Tefta se dinë e farë, tefta bje, ka marrë veç që ka bëk dhe një tjetër italian atë.
Dhe ai ka thënë që ai vinte aty në shtëpi. Po si do vinte ta me të kjo ditë shtëpi aty? Ky ishte pushim shtëpi. Ishin gjum shtëpi. Bash, kanë ja kamerë, ja kur dani kamerë dhe shikoni. Ti e ka marrë kamerë policia, ja dhe shikoni. Si do thënë me të kjo ta futë shtëpi atë? Dhe pas e thosh, rrava dhe cupën, thosh, dhe ka thunë dhe cupën. Janë ta gjëra që nuk mundet, nuk mundet qëllore dhe nuk mundet një njëri, një babas që ti bëj këto gjëra, ti mendoj këto gjëra kaq bukur edhe ti qoj aty. Vetëm ta ulanti, juve Fation si vllai i Teftës apo prindërve të tu, në lidhje me tradhti bashkëtorë nuk ju ka shprehur asnjëherë shqetësim? Asnjëri. Shqetësimi i tij vetëm ishte vetëm daljet e vajzës së tij dhe po, kontrollimi që ai bënte jetës së vajzës. Ka shprehur Teftës, jo neve. Teftës, gjithmonë Teftës. E Teftës e ka shprehur mami. Megjithatë ti je shokuar ditën e sotme nga dëshmia e motrës tënde, ëh? Po. Kishe marrë fikën që thënë që do ta thejë. Fation, ti e tronditur ashtu si dhe ne nga dëshmia e Teftës motrës tënde, që kamerat janë instaluar një vit më parë për shkak të incidenteve që ka pasur brenda familjes. Po. Ne sot e kemi marrë vesh, ne që ne dinim që ai ishte shumë keq. Vitën në shtëpi, gjithë një gjë merrte si telefonin e tij e shiste. Merte kartën e bankës, vende ishte lek më shorazi, i se qa bënda i e dinte, ne për kësërës e dinte se kështë disaluar. Po qëfar i duheshin këto para taulantit? Luan të bijoz, merte lënë narkotike, pse duhet vithë të familjën e ti? Luan të bijoz. Luan të bijoz. Fation, ku e dim e në që mund këtë bërë? Nuk e dim. Ku e dim që mund këtë bërë ma? Dëgjo, Fation, ne kemi bërë një ulumtim të shkurtër së bashku me kolegen Anila Akmataj në rrjetet sociale të vetë Taulantit. Në fakt, në të gjitha rrjetet sociale, Taulanti shfaqet i vetëm. Por, ndërkohë, në rrjetet sociale të motrës tuaj, ajo shfaqet gjithmonë me familjen e saj. Ne themi që kënë... Po, si që dinë e tani që pas e ka dashën ma, dhe si që gjëmë e tani që ka bërëj. Qatë dashën dhe ma? Gjithsesi, ne do japim prova dhe fakte pse kjo ngjarje është paralajmëruar, çfarë ka shkruar vetëm të mërkurën e kaluar Jessica dhe motra juaj në rrjetet sociale, por dhe të shtunën në mëngjes se çfarë ka pasqyruar Taulant Malaj në rrjetet e tij sociale. Vetëm pas pak të lutem Fation edhe Ilva, do të jemi më njëherë pas hapësirës së shkurtër publicitare. Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur me të tjera detaje dhe me të tjera dëshmi. Në fakt ka dhënë një prononcim të shkurtër edhe kunata e Taulant Malajt nga Italia. Ajo deklaron që fëmia 6 vjeçar është pikërisht në shtëpinë e saj, në shtëpinë e xhaxhait. Përpara se të ndjekim edhe intervistën e shkurtër që kemi zhvilluar me kunatën e Taulant Malajt apo edhe me kunatën e Teftës, do flasim fillimisht për detaje në rrjetet sociale të vajzës Jessicas, por edhe të babait të saj, të Taulant Malaj. Fillimisht do të më japin në wallin qendror se çfarë ka paralajmëruar në një foto të saj me nënën Jessica ditën e mërkurë. Të mërkurën e kaluar, fjalët e shkëputur nga teksti një këngë të një këngëtare të famshme italiane janë pikërisht këto fjalët e Jessicas 16 vjeçares. Nuk kam frikë më nga dalgët se jam në një det të thellë. Nëse më jep vetëm një pikë, për çfarë duhet të rri? Të them ok një herë, pastaj të them që mbaroi. Pas asaj nate asgjë nuk është si më parë. Jam fjalët që të mërkurën e kaluar në një foto me nënën e saj, ku në flokë të dyja mbajnë nga një lule, dhe në tekstin e muzikës këngëtare së famshme italiane, Jessica ka thënë këto fjalë. Ndërkohë në rrjetet sociale po t'i hedhësh një sy të Taulant Malaj 45 vjeçarit, asnjëherë nuk shfaqet me familjarët e tij, ai shfaqet gjithmonë i vetëm, megjithatë të shtunën në mëngjes, kjo është nga TikToku. Dy ditë përpara ngjarjes ti mund të blesh shtratin, thot pikërisht në TikTok Taulant Malaj, ti mund të blesh shtratin, paraja nuk është gjithçka. Megjithatë, dy ditë më parë është përsëri nga TikToku i Taulant Malaj
O ti i mërzitur, o ti i mërzitur, valë, çfarë brenge ke? Janë gjithmonë rrjetet sociale dhe TikToku i Taulant Malaj. Ndërkohë që ai ka nxjerr edhe një foto të djalit të shtunën në mëngjes nga ambientet e banesës. Këto janë ambientet e banesës. Ky është djali 6 vjeçar dhe paraditen e ditës së shtunë, pak orë përpara ngjarjes. Kjo është fotoja e fundit e Taulant Malaj në rrjetet e tij sociale, ku shfaqet gjithmonë i vetëm, pa familje. Dhe po t'i hedhësh një sy rrjeteve sociale të Tefta Malaj, ajo gjithmonë shfaqet në prani të familjarve të saj. Ndërkohë, përpara se të lidhe me Fationin, i cili qëndron së bashku me bashkëshorten e tij me Ilvën në lidhje të drejtë për drejtë, dua edhe materialin që kemi mundur të shkëpusim pak nga bashkëpisedimi i kolegës time Anila Akmataj me kunatën e Taulant Malaj. Është nusja xhaxhaj të voglushit që po merret me voglushin aktualisht, siç shprehet edhe Tefta Malaj në intervistën që kemi zhvilluar brenda spitalit në Foggia të Italisë. E ndjekim këtë material. Ajo zonja që u vra, ka nen, ka familje, ka pse i një loti, sepse i hapni këto budalliqe, pse mi do shkruash vetëm ka, kam kontaktuar me punatën dhe gjitha media duhet i dhe në poshtë. Mos shkruani në kuristët tjerëve, kaq. I vogli nuk e shanatisur dhe babaj nuk ka dashterit voglit, voglin e ka mund shpintime. Atë e di vetëm ai dhe ajo dhe kaq. Të falenderoj shumë edhe mos kaq. Intervista në fakt është më e gjatë, por zonja na ka falendëruar që e kemi kontaktuar dhe ka qenë shumë e shqetësuar në fakt për gjitha mediat, por sidomos për gjitha mediat në Shqipëri. E them edhe një herë, autoritetet dhe shteti italian ka paralajmëruar çdo qytetar italian, por njëkohësisht edhe çdo shtetas shqiptar që qëndron në Itali, që videon e shpërndar nga ana e 45 vjeçarit të mos e transmetojnë dhe të mos e shpërndajnë. Gjë që nuk ka ndodhur në Shqipëri dhe irritimi në fakt i kunatës së Taulant Malaj është pikërisht që media flasin ish gruaja. Ato atë natë kanë qenë në një krevat, kanë fjetur, është çuar Taulant Malaj, ai do ta japi dëshminë nëse nuk e ka dhënë deri në këto momente për policinë italiane, do të thotë edhe arsyet pse e ka bërë, ndërkohë që Tefta Malaj e ka dhënë dëshminë e saj ekskluzive në televizionin News 24 për studion e emisionit Me Zemër të Hapur, për kolegen tim Anila Akmataj thotë për një vit ishin instaluar kamerat në shtëpi, ai është larguar një nga shtëpia, ka tentuar vetvrasjen dhe të gjitha këto detaje që po i ndajmë në fakt me Fationin, me vllajin e Teftës, por edhe me bashkëshorten me Ilvën. Fation, më dëgjon? Po dëgjoj. Besoj se kemi zbardhur dinamikën, jo vetëm atë çfarë ka thënë Tefta, por edhe sipas ulumtimeve tona, por edhe dëshmisë tuaj, edhe atë çfarë pretendimi ka pasur familja Malaj, nëpërmjet edhe kunatës së Taulantit. Ke diçka për të më thënë, sepse të gjithë mediat aludojnë ish gruaja për Teftën. Me këto mediat vini nat. Se s'mën sa gjëra, nuk i mën gjëra se që janë, dhe ndjenin shumë gjëra atje, që është ajo vdiqi i hu që u pavesh, për të bërë përfash, për atje ku ta bi unë e vendin ato lajme ati, për është turp një që në vjerin, është të vi turp atë të me dhe vja. Që në vjerin ala apo gjëra që nuk janë, pa ditë të vërtetën të jeshtë dhe në vjerin gjëre, dhe i shtojnë e 5 vjera atje, e kur vë thotë puti datori shpije, e kutë e që a thonë, që nuk ka ndodhur. Fation, ti vetë, ke mundur ta shikosh videon? Si? Ti vetë, ke mundur ta shikosh videon? Jo. Nuk e ke parë? Jo, kë video? Videon që ka në momentin e krimit, ka filmuar Taulanti. Duke dhe shumë qartë, që aji e ka shkëritur në krevati dhe e ka arrujtë atë, të dhe me dhe Zeljana shumën që kjo e ka arrujtë në dita erë atë. Janë gjitonë, aji vete shpiti atje, dhe kjo e ka arrujtë në hyre palatit dhe e ka vrar atje, pasaj ka iku për vrar djalin. Po, të parin edhe Tefta kështu tha, ka dashur të qëlloj djalin. Djali ka shpëtuar për me kulli, si që kemi folur edhe dje bashk. Tefta, ku i kishte quar djalin atë ko? Si? Tefta, ku e quaj djalin atë ko, se i kishte mbuluar më thak me disa? I shetë në lartë, i ka qëlloj me dy thika Tefta në latë moment. Po? Dhe atëre ka ndirë dhe gjësi, dhe shpët dhe gjësa i shqe për gjësi pasaj, i ka qëlloj me shkelme, i ka qëlloj me thik, në atë moment Tefta e ka hedhu, e ka mëshër djalin në basë divanit, me të batanije, dhe ishtë të e pasaj ka qëlluar Teftën. Dhe pasaj thot,
ku është djali, do të bëjtë edhe djalin. Dhe, ka ikur poshtë, dhe fati që djali është shokuar dhe nuk ka folur, se për kështë e folë djali dhe kështë e djuar, a i që është djali lartë, dhe është e vrarë dhe djalin. Dhe ka zbritur poshtë. Në moment që ka zbritur poshtë, bak pak minuta kërkohet djali, ka arë policia dhe ka gjithë me tik në dorë, dhe thash ku është djali. Dhe dhe djali që ta vritë dhe djalin. Kuptoj. Fati i djalit është që nuk ka folur asgjë, ka qenë tefta që ka çuar mbrapa divanit dhe i ka hedhur disa patanie që të mos zbuloj se ku ishte. Fati është që ai është ka ngelë i shokuar dhe nuk ka qenë me të lëritur kuan frika. Dhe ka ngelë i shokuar vetëm ajo e ka shtuar. Se da kështë gjithë dhe kështë vrarën. Në fakt do doja Fation të flisnim pak, ti ke folur me nënën dhe me babain të cilët kanë udhëtuar drejt Foxhas ditën e djeshme, ke folur me prindrit, si janë ata? Ata janë të shokuar fare janë. Po fakti që djali dhe familjarët e Taulantit nuk kanë shkuar dhe nuk kanë telefonuar ende teftën? Nuk, e ka vajtë e motra më duke mbrëm me blajnë, që ka atje. Motra e Taulantit mbrëm pas intervistës tonë kanë shkuar edhe kanë takuar? Po, më bërëm kësu e më rëvesh, më thanë që se vajtur me atë, që e mali që është i vlajë ati që përmën edhe djallin edhe e motër, një motër. Ka vajtë e më bërëm, që në bëri, ka thanë që në bëri. Me gjitha të tefta shprejt e shqetsuar në lidhje me djallin, ka frik edhe për të një bashkëpuntori, që i ka dhenë të gjithë informacionit që Massimo po hynë në palat, po rikthehet në banes. Tot që atje kur na qëllon të edhe, na kësprat dhe qëllon të edhe me shkelen me tikët, ja bëndë njëri me dorë, thot, tja që a bërë, të një se dim, do shta ka pas dhe fiktima e Viktor ështu, se ka qenë e plagosur, se di. Gjithsesi, do zbardhe në gjithë shka nga telefonit celulari motrës tuaj, po, edhe nga kamerat e shtëpisë. Në lidhje me kamerat, për para se ne Fation të flisnim dhe zhvillonim bisedën në fakt me veteftën, në lidhje me kamerat më keni thënë në fakt që prej një viti ishin instaluar sepse ndodhin disa ngjarje brenda familjes. Ishin instaluar kamerat, nga ka thënë për këtë arsye e përdhuri. Erdhi pastaj shtëpi, puthe këmbët, nuk e bëjmë më siç na ka thënë neve. Kto çfarë dim? Pra, për para një viti ai është larguar. Kjo ishte më keq thot. Ne gjë që ndodhi, po dhe kjo, që të vetë ka të me qupë në ti. Kjo është më... Nuk... Kjo në karë bomë fare. Kjo i karë bomë. Nuk dhe të... Shke si ta bëgjosh e si ta bëtosh. Nuk e dipë se nuk ka folur në fakt motra juaj tefta, por edhe vajza për të kërkuar ndihmën e autoriteteve, ju tha që për pare një viti a i është larguar, me gjitha të kur është zbuluar... Me gjitha të kur është zbuluar kjo ngjarje, në fakt Taulant Malaj si pas dëshmisë motrës tuaj ka tentuar ose ka pretenduar se do të vrasi veten, për para një viti ndoshta është ripërsëritur ngjarja, ai është larguar nga banesa. Dhe është rikthyer duke i kërkuar falje teftës, por edhe fëmijëve. Mirë, Fation, do qëndrosh në lidhje së bashku me Ilvën, sepse në studio kam avokate dhe psikolog, të cilët duhet të marri në fakt fjallën për të thënë edhe mendimin e tyre, sa më të detajuar se çfarë e pret motrën tuaj, por edhe ndihmën juridike dhe emocionale që ju mund të merrni drejt për së drejti nga studio emisionit Me Zemër të Hapur. Avokat, fillimisht me ju. Flet avokati me Di Luka. Po, avokat. Sigurisht ngjarja është shumë e rëndë, nuk ka fjalë për ta përshkruar, por qartësisht e provuar është që është kryer vepra penale e vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, e parashikuar nga nini 79 i kodit penal, i cili parashikon që në gërmën A, vrasja e kryer ndaj të miturit, dhe në gërmën D, vrasja e kryer ndaj dy personave e më shumë, dënohet jo më pak se 20 vjet burg deri në burgin të përjetshëm. Sigurisht, ngjarja më duket shumë komplekse dhe nuk ka ndodhur në një ditë. Gjykoj se nga kjo ngjarje dalin disa dyshime dhe disa probleme të tjera që janë edhe vepra penale të mirëfillta. Praktikisht, nga sa dëgjuam, dalin probleme të dhunës familje, të ngacmimeve seksuale në gjini, dalin probleme të përdorimit të drogës, probleme të shëndetit mendor. Ndërkohë, del edhe një problem tjetër që shtetasit tanë që emigrojnë e kanë të vështirë të përshtaten edhe me jetën
e komuniteteve ku ata dojnë, e vendeve ku ata jetojnë. Brezi pari e emigrantëve thua e kanë të vështirë për shtatin me jetën urbane atje. E kanë shoqërinë e huaja. Është shumë e çuditshme që një baba 45 vjeç nuk pranon që vajza e tij 16 vjeçe duhet të dalë të bëjë jetën e saj me shoqërinë apo të shkojnë në diskotekë apo probleme të kësaj natyre. Pra janë disa probleme. Por ajo që është më serioze, më më duket fakti që këto probleme janë mbajtur brenda familjes, janë mbyllur aty. Edhe me sa aq sa morëm informacion, është që edhe njerëzit e afërt, edhe organet ligjbatuese aty nuk e kanë patur informacionin apo se kanë dhënë ndihmën e duhur. Edhe nuk është ky rasti i parë, por në përgjithësi në përditshmëri hasim raste të tilla ku njerëzit ose kanë pak informacion, ose dhe bëjnë indiferentin. Edhe kur plas bomba, ne ndodhemi të habitur. Po asgjë nuk ndodh brenda një dite. Sepse në qoftë ato marrëdhënie kishin krisje, marrëdhënie bashkëtorë kishin krisje për shkak të tradhtie e tjerë, ka zgjidhje ligjore. Por vajtja deri këtu është më të vërtet një dramë e rëndë që me të vërtet duhet na shqetësoj se nuk është dhe rast i shkëputur ky rast. Është një rast i cili e hasim për hasim në përditshmëri këtë punë dhe unë gjykoj se këtë që po bëni juve me emisionin tuaj vjen në ndihmë plot familjeve të tjera që kanë këtë problem. Avokat, kemi mundur të marrim dëshminë e disa fëmijëve të familjes Malaj në Torre Maggiore të Foxhas dhe ata shprehen se si e njohin ata Taulantin edhe si e njohin ato Teftën. Tefta ishte një grua që nuk paradilte nga banesa, shihej shumë rrallë në ambientet e komunitetit ku jetojnë dhe gjithmonë e shikonim të shoqëruar nga Taulanti. Ndërsa Taulanti vinte dhe ikte, ishte më i njohur për komunitetin, shkonte, punonte dhe gjithmonë ishte në shoqërinë e Teftës, por edhe i vetëm. Po ta shikosh edhe nga ulëmtimet tona në rrjetet sociale, Taulanti asnjëherë nuk shfaqet me familjen, foton e djalit i vetëm e ka vënë pa korë përpara se të kryente krimin, po ta shikosh në rrjetet sociale, ti e kupton edhe se ai e ka paralajmëruar në fakt ngjarjen, shikohet që ka bërë video, foto nga plazhi në plazh. Në fakt i vetëm dhe nuk e dim pse ndërkohë që punonte si bukpjekës në një furë buke. Por jetën që ai bënte përforcon edhe më shumë atë dëshminë e Fationit, kunatit të tij, vllajt të Teftës në studion e emisionit me zemër të hapur, dhe ndërkohë Tefta e friksuar, ndoshta ka marrë edhe mendimin e vajzës, ju e pat në dëshminë e saj që thoshte ishte vendimi i vajzës për të mos e denoncuar babain për ngacmim, gjë që t'u dali nga pamjet filmike. Ai kishte pretenduar 2 vite më parë, edhe të bënte suicidin e vetvrasjes, por problemi, nuk ishte arritur. Problemi nuk është as i parë. Edhe në praktikën time si avokat kam pasur plot raste ku njerëzit që përdorin drogën kalojnë në faza të rënda të shëndetit mendor edhe bëjnë veprime të tilla se nuk mundet një njeri normal të bëjë krim ndaj fëmijës së tij apo këtë lloj krimi siç është bërë. Pra ky ka kohë që ka qenë njëri jo normal, sepse sistemi nervor i tij nga përdorimi i drogës ka degeneruar edhe kam mbritur deri në këtë shkallë që po diskutoj. Fationi thotë që kamerat, paktën siç ishte shprehur, motra i kanë vënë sepse bëheshin vjedhje er pasere të orendive të shtëpisë. Por që përveç vjedhjes ka ndodhur edhe ajo familje ka vënë kamera kur kishte mundësi të tjera, themu ta bënte prezente në njerëz të afërt apo në organet ligjbatuese, se njeri nuk mund të bëhet me dëshirë i mirë. Ai bëhet duke i trajtuar sipas gjendjes që ka. Megjithatë, Tefta Malaj në dëshmin dhënë për kolegen tim Anil Akmata thotë që ne nuk kemi pasur asnjëherë konflikte për tradhti bashkëtorë, siç ka pretenduar në videon që po u filmonte mbasi kishte bërë edhe krimin makabër Taulanti. Sepse ai e ka pretenduar që ta kanë falur një. Ngjarja kërkon hetim, edhe ne japim paraisa informacion kemi mund të flasim, por gjithsesi kjo meriton të hetohet se tërsi e rrethanave ku ka ndodhur ngjarja. Dinamika në fakt e 39 vjeçares është që pasi ka dalë nga banesa dhe si duket ka kryer krimin e parë tek shtetasi italian pikërisht Taulanti, është kthyer dhe ka kërkuar djalin fillimisht, por është hedhur Tefta e para që ka marrë plagët në trupin e saj, ka mundur sepse ka ardhur edhe vajza për të kuptuar se çfarë po ndodh në dhomën e prindërve. Djalin e ka fshehur pas divanit, i ka hedhur disa batanie, fati i madh që djali ka shpëtuar për shkak edhe se nuk ka mundur të flasë. Kjo është dinamika, dinamika që jep vet dëshmitari okulare e çështjes. Është ngjarje e rëndë, them të drejtën, që gjithsesi edhe hetimi do nxjerr plot gjëra, por neve
ka vlerë që të nxjerrë me konkluzione në mënyrë që njerëzit të jenë të vëmendshëm për të ndjekur problemet në kohë, se nëse ato mbrinë në një pikë të tillë, më të vërtetë është dramatike. Megjithatë, pak a shumë dihej edhe ardhja e shtetasit italian pranë banesës, por edhe Tefta edhe vllai kanë pretenduar që mund të jetë një bashkëpunëtor i jashtëm që ka lajmëruar lëvizjet e italianit, që e ka bërë që 45 vjeçari Auland Malaj të dalë nga shtrati martesor dhe të shkojë në shkallët e pallatit për të vrarë dhe masakruar fillimisht 51 vjeçarin italian. Kjo ngelet për të parë nga hetimi që sugjeroj se është një gjë që duhet parë në tërsinë vetë si ka ndodhur ngjarja. Pa asgjë nuk e sekon krimin, është e pa... Çfarë mendon se mund të zbardhë celulari i Teftës, por edhe pamjet këtu edhe, e kamerave? Edhe kamerat kanë dinamika të ngjarjeve që kanë ndodhur brenda familjes. Kanë dinamikën e asaj ngjarje që kanë ndodhur atë ditë. Celularët kanë... Telefoni ka brenda informacionin e komunikimit me persona të tjerë si qyshtek. Nëse ka qenë person tjetër, sigurisht që do të dal, sepse aty ka edhe po dhe instalimi i kamerës mund të jetë bërë në aparatin celular, sepse një grua 39 vjeçari që në aparatin e saj celular ka kamerat e shtëpisë, do të thotë që ajo diçka parandjente. Parandjente dhe diçka e dinte që ndodhte dhe monitoronte shtëpinë e saj. Si ngjarje, për sa zonja tha që unë do flas një kohë tjetër, do thotë se ka plot gjëra për të thënë. Ka. Nuk është aq e thjeshtë kjo gjë. Nuk kam rritur edhe për një ditë situata këtu. Plot në fakt tha në komunikimin me ne, por plot ka për të dhënë detaje të tjera menjëherë sapo edhe të japi dëshminë në policinë italiane dhe të zbardhen të gjitha dinamikat e kamerës edhe të aparatit celular të vetë Teftës. Fation? Po. Më dëgjon? Po. Ke diçka tjetër për të shtuar në lidhje me atë që ne diskutojmë së bashku me avokatin? Sepse ti dhom çfarë shtoj ti, s'di çfarë kem atje. Çfarë kem tjetër? Ke mbetur pa fjalë, besoj. Po pa fjalë. Edhe me avokatin na thosh, tani po na thosh neve tani si do alinim, alinim atë gjashtë që kish bërë ai. Thjesht, Fation, ti thjesht një informacion në qoftë se do kishe nga mbesa ose nga motra, do merrje pa dyshim masat e tua. A një dhe të ditin të linin e matia ashtu. Fation, pse kanë heshtur ato të dyja? Po nuk e di. Se di. Tefta, ka mundur mbrëmjen e djeshme të takoj dhe djalin? Jo, jo, shë. Jo. Vetëm njerëzit e Taulantit, motra dhe vllai kanë shkuar dhe kanë takuar në spital. Po, po, po. Vetëm kaq. Vetëm kaq. Mirë, ke pyetur prindrit ose vetë Teftën, si është gjendja e saj shëndetësore? Kur mendohet se mund të lë ambientet e spitalit? Po nga dy ore, më mirë është, por ka shumë gjëra akoma ku të bëhet mirë, ka më shumë të i kanë. Po, është edhe në presionin e asaj tronditjes traumatike që ka pësuar. Mirë, Fation, vazhdo që ndro, sepse është momenti një tjetër hapësire publicitare dhe rikthehemi me mendimin dhe vlerësimin e psikologës tonë, Marcela Lekli. Po. Pas hapësirës së dytë publicitare, jemi në pjesën e tretë dhe të fundit. Në fakt, gjatë kësaj hapësire publicitare, ka reaguar në fakt nga Italia edhe kunata e Auland Malaj. Zonja që ju ndoqët nga materiali audio që regjia dha në pjesën e parë dhe të dytë të këtij emisioni. Kolega ime Anila Akmata është duke zhvilluar një bisedë me këtë të fundit, ndërkohë që edhe një shok i Auland Malaj në kohë rekord në këtë hapësirë të dytë publicitare ka dërguar disa mesazhe në lidhje me kamerën, por edhe me dinamikën e asaj çfarë shpjegoi vetë Tefta Malaj në intervistën me Zë dhe me figur nga Spitali Italian në Foggia. Në fakt, regjia më ndihmoni pak me komunikimet e mesazhet e shokut që pretendon. Përshëndetje, thot Tefta Gënjen, Taulanti e dinte që ajo e tradhonte prekosh, me të ndjerin ndaj jeni objektiv dhe të paanshëm. Të kaloni mirë, i përshëndetan Nila, ndërkohë me mesazhin tjetër, ju lutem. E keni takuar çfarë ju ka thënë nëpërmjet Taulantit, çfarë shpreh Taulanti se familja e tij kishte marr fund dhe se Tefta kishte kohë që tradhonte me Massimon. Dhe ajo gënjen që s'ma ka përmendur tradhin. Ajo ka qenë shkak për zën, ka thotë. Nga familja e saj e dinin shumë mirë se Taulanti ua ka thënë. Ndërkohë kam tjetër. Apo kjo është e fundit? Flet gjithmonë për Fationin, prandaj ajo gënjen thotë Taulanti i paska thonë familjarve, ndërkohë që Fationi vllai është
në studio, i ka parë bashkë, thot. I ka parë bashkë dhe kishte vënë një... A, ja pra del në këtë komunikim, është një shokit Aulantit, i ka parë bashkë. I kishte vënë një shtetas rumun, ti ndishte, a i e silte teftën shpesh me makinë në shtëpi. Pra flasim për implikimin e një personit të tretë. U kishë bërë foto, vajzën e ka manipuluar ajo, e kishë bërë pas vetes, nuk e linte as ta takonte, dhe shumë pretendime të shokut të Taulantit. Gënjen thot kamerët e ka vënë që të ishte e lirshme me Massimon dhe të shikonte lëvizjet e Taulantit. Biseda që kam bërë është pikërisht me Marion, shokun që më ka prezantuar Taulantin, që aktualisht ndodhet në Amerikë. Këto janë të gjitha mesazhet që kanë vënë në kohë rekord, ku përforcohet implikimi edhe i një shtetasi të tretë me origjinë rumune, me sa duket ka qenë Taulanti që është shprehur në lidhje me problemet brenda familjes. Fation, më dëgjon? Nuk e di e kam Fationin, Fation? Atëherë, sa të lidhet Fationi, jep mendimin e saj, e komplikuar, këto janë detajet e para që vinë, në fakt, me njerë pas një ngjarje. E kuptoj, por duke qënë se ne kemi par raste nga më ndryshme, duke ditur dhe si rastin që, që ndodhi aktualisht në Itali, duhet të them që në fund të gjithë kësaj tragedie, çdo kushi, dhe më thënë që ofë nga pala tjetër, mundohen të justifikojnë një akt të tillë, dhe ky akt absolutisht nuk justifikohet, sido ketë qenë forma e tij apo tradhia apo abuzimi apo dhe problemet të tjera që mund kanë pasur në familje mes çiftit, por duke qenë sepse ka pasur me nënën, unë nuk jam as pak dakord duke ditur që i shprehen me ngushëllime sepse humbi vajzën e saj në momentin që ajo pretendonte se vajza e saj ishte abuzuar ose ngacmuar seksualisht nga bashorti dhe nga babai. Nuk mund të kursesi të mbante një qëndrim aq neutral sa ajo e ka mbajtur në 2 vite kohë. Në mendimin tim është një ngjarje që kishte shumë probabilitet të parandaloj më përpara, jo deri më sot. Megjithatë, më duket se dëgjoj nga komunikimi i kolegës tim Anila Akmataj në regji, kam kunatën e Taulant Malaj nga Italia. E kam, jo, nuk e kam, mund të komentojmë. Ishte një nga rastet që mund të parandalohej, por duke marrë normalisht që ne duhet jemi neutral në të dyja situatat, qoftë nga i Taulantit, Taulanti nuk e justifikon as pak veprimin që ka bërë, duke ditur duke vrarë vajzën, si do të kishin situata në qoftë ai ka pasur një problem me bashorten e tij, ai pretendon se ka tradhuar, e ka ndjekur dhe probleme të tjera mes tyre çiftit, kurse si fëmijët nuk mund të jenë viktimë e këtyre të dyve, aq më pak domethën koncepti që ai donte të vriste dhe djalin, shkoi dhe tek normalisht që mori jetën edhe vajzës, këto nuk e justifikojnë absolutisht fare. Taulanti, pastaj në lidhje me teftën, tefta në rast se kishte konstatuar se vajza ishte ngacmuar seksualisht nga babai dhe ishte abuzuar dhe ai nuk e lejonte të dilte apo dhe probleme të tjera që ato kishin brenda familjes, që në momentin e parë tefta duhet të bënte një denoncim për të parandaluar këtë tragjedi. Kjo tragjedi duhet kishte mundësira për parandalim, por ka qenë normalisht diçka e planifikuar nga Taulanti derisa arriti deri në këtë pikë. Pastaj mund të jenë persona të dytë, të tretë, tani se sa mund të dalin rrugës, janë mbështetësit. Nga dëshmia e shokut të Taulantit që i kishte bërë foto, i kishte vënë një shtetas rumun në ndjekje. Edhe mund të ekzistojë, edhe mund të jetë, por mund të themi që para 2 vitesh sipas dëshmisë që tha zonja Tefta, se kuptohen edhe paratë marra e sendeve të shitura dhe të marra. Pikërisht sepse një person që ti vën të dikësh, një familjar apo një person tjetër normalisht që ka kosto dhe me një rrogë normale të një qytetari, një punëtori të thjeshtë në shtetin fshin, normalisht që ai nuk mund ta përballonte dot. Deri diku ai do bënte edhe diçka tjetër që të arrinte të mbyllte këto pagesa që kishte. Por, kursesi nuk e justifikon as pak, tefta në gjithë të tragjedi mund ta kishte parandaluar, Taulanti nuk e justifikon as shoku që mund flasi, apo dikush tjetër, nuk është justifikim Taulanti se mori jetën një të personit tjetër qoftë ai që mund ketë qenë personi që pretendon dhe që e trathon dhe bashortja, apo dhe vajza e tij që dilte nga shtëpia, domethënë është pjesë e mosës, duhet të integritohet, ato janë një familje që jetojnë jashtë Shqipërisë, në momentin që ato
jemi këtu. Në fakt e shoku të Taulantit. Ne jetojmë në Shqipëri dhe po shohim shumë familje që kanë qenë deri diku patriarkale dhe me ardhin e kohës janë civilizuar, janë integrituar dhe kanë pasur janë futur pak në botën e një adoleshenti apo adoleshente në lidhje me shoqëri. Nuk mund themi të paktë për shtetin fqinj. Domethënë për këto mua bien poshtë, domethënë komplet këto alibi që nuk lënë vajzën në këto gjëra të tjera, por mendoj mbas gjithë kësaj tragjedie fshihet diçka më e rëndë. Mbas kësaj tragjedie fshihet diçka më e rëndë, çfarë më e rëndë se sa ngacmimi, më e rëndë sepse ngacmimi e visi jemi të gjithë nëna, jemi të gjithë femra dhe në moment që ti pretendon se të është abuzuar vajza, ka të marrë seksualisht shumë të heshtësh. Kam natën e Tauland Malajt nga Italia, zonjën që dëgjuat në audio pak më përpara, përshëndetje zonjë. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj për guximin e jashtëzakonshëm që ditën e sotme të jemi në transmetim live, ju përcjell ngushëllimet e drejtë për drejta për humbjen e jetës së Jessicas. Çfarë ka ndodhur me kunatin tuaj? Dëgjoj zonjë, neve jetojmë prej 8 ditësh këtu në Torre Maggiore, edhe mua testa më ka prur në Torre Maggiore. Po. Unë e njoh familjen e testës. Një familje rregull, punonin dy burre grua, kishën dy fëmijë të mrekullueshëm. Po. Dhe ne nuk dim që ai do vritte familjen e vet, sepse ai punonte natën në furrë buke, na furri shkonte në furrë, na punonte dy turne. Po. Edhe djalin e kam unë. Kur e keni takuar për herë të fundit Aulantin në zonjë? Ditën e ngjarjes. Ditën e ngjarjes, çfarë ju tha, duke i shqetësuar? Një fjalë nuk më tha, më thoni bukën, se më binte bukë gjithmonë, në fukë. I thash, hajde brenda të pish patet, nuk pranoj, më tha, jo se kam punë. Po, ju keni ditur diçka mes konflikteve që Taulanti kunati juaj kishte me kunatën? Si të gjitha familjet shqiptare, si të gjitha mos marrveshje. Jo që unë isha e brendshme në problemet e saj, se unë me te kam tamam si motra, dhe motrat nuk shkoni si shkoja unë me te. Por nuk më kishte thënë kote fundit, ajo bënte një kush, bros, bënte një kush, kishte makinën e vetë, kishte familjen e vetë, kishte shumë në rregull, nuk kishte se më kishte të në një shqetësim kote fundit që unë kam këtë probleme ku na. Edhe gjithmoni kisha thënë dhe i kisha dhënë kraj, kisha thënë, motre, ne jemi si motra, kemi njëra tjetërën këtu, në qëse ke në një problem, mund të makuash. Po të fundit nuk më kishte kryua në një problem, vetëm për problemin e punës që thoshte donte të linte punën e dytë, se punon të dy turne, kaq. Por debatet të mëdha të kësaj, neve nuk dim, unë jam këtu, jetoj këtu në Torre Maggiore, kemi dalë për Pashkët bashkë me Taulantin, me tepën unë kam video, kemi dalë, kemi ngren jashtë, kemi pir jashtë, nuk kam kuptuar që të ishte në këtë gjendje si të arrijesh deri këtu edhe ne jemi pas fjalë zemër. Në fakt, nga intervista e vetëftës nga ambientet e spitalit. Po, nga ambientet e spitalit, ke të drejtë zonjë, sepse mediat në Shqipëri kanë abuzuar në fakt, edhe me videon e paqenësuruar, ti ke shumë të drejtë, sepse autoritetet në Itali. Ka qenë i fshehur, është larguar zonja dhe më shndërprer, ka qenë i fshehur në kohën kur Taulanti kunati e ka kërkuar, e ritentojmë edhe njerë këtë lidhje të drejt për drejt, nuk e di, ndërkohë zonja thotë që si ka mundësi që çifti ashtu si edhe Fationi, vllai i teftës, por edhe kunata, nusja e vllait të Taulantit, nuk kanë ditur absolutisht asgjë për problemet të familjes. Normalisht ka qenë një familje që problemet e tyre kanë mbajtur brenda familjes. Dhe kanë munduar me atë të tyrën, ti ka përcenë. Tefta një grua e rregullt. Po, pikërisht, edhe jo në çdo familje që ti pretendon, ose ne mendojmë që është një familje e rregullt, mund të jetë një familje që mund të jetë një familje me një tragjedi e tillë siç ndodhi sot, apo si dhe shumë raste të tjera që ne kemi trajtuar në këtë studio, që nuk e njihet as komuniteti, nuk njihesh as nga komshit, edhe ndodhi një tragjedi që ndodhi. Nuk është e thënë ajo që duhet jetë do e mos të jetë problematik në zonë, që të hasi të ketë tragjedi në familje, sepse këto ku ti... Megjithatë, dëshmia e teftës, por edhe vetë ngjarja në vetvete, i ka trunditur familjarët se zonja në momentin e fundit që u shkëput kjo lidhje drejt për drejt nga Italia, pretendon që nuk është e vërtetë që djali është pas divanit i mbuluar, sepse ka mund këtu. Flasim për momentin e ngjarjes. Mund të ketë qenë edhe një trati, mund të ekzistonte edhe një trati, mund të ekzistonte edhe një ngacmim seksual. Mund të ekzistojë edhe vetë fakti që Taulanti mund të ketë pasur dhe një lidhje tjetër jashtë martesore vetë.
Sepse janë rastet për të tillë persona që kanë një tradhti bashkëshortore jashtë, kanë një lidhje të dytë, mund të ketë pasur dhe një familje të dytë, duke u kapur nga rastet kanë që së fundmi, ëh, zonja jep dëshminë që ne kemi qenë familjarisht duke parë edhe nga profilet e tij nëpër rrjetet sociale që ai shfaqet gjithmonë i vetëm dhe na ka ndodhur nga ana profesionale personazhe që janë familjar dhe ecim atë pretekst që nuk dua ta duan ta pasqyrojnë familjen. Normalisht janë që mund të ketë edhe një marrëdhënie tjetër të dytë, ose një lidhje të dytë, ose qoftë edhe një familje të dytë. Mund të ketë qenë ai shkaktar i gjithë këtyre situatave dhe ka arritur ka marrë këtë akt makabër që mori. Do të thonë duhet merr nga të gjitha këndvështrimet, nuk mund të kapemi sepse tha që më tradhtoi bashortja. Dhe ai shoku ose ai kolegu, kushdo që ishte që dërgoi ato mesazhe pak më parë, ai nuk ku e ka parë ai të faktuar. Çfarë ka thënë Taulanti, ëh? Po pra pikërisht çfarë ka thënë ai? Dhe ne ecim çfarë na thot testa. Taulanti nuk është shprehur tek familja, por është shprehur tek shoqëria e tij. Normal, sepse ai në vend të ulesh dhe të qartësonte problemin që ka në familje, kanë gjetur kushullim tek miku, shoku dhe si mund të bëjnë shumë të tjerë, por normalisht që kjo nuk e justifikon as pak fare. Mund të jetë edhe ai Taulanti që mund të ketë qenë shkaku i gjithë kësaj tragjedie. Por ta përmbyllur. Zonja më njoftoni në qoftë sa i kam, ju lutem, kunatën. Tha që kemi qenë si motra. Duke qenë motra në komunikim kunatat, si motra, po si mundet ajo një problem aq të madh siç e kishte të gazmim me seksual që vetë zonja na të kërkojnë ndjesë avokat, të kërkojnë ndjesë, ditën e sotme se ka shumë dinamik dhe në kohë rekord dëshmia e Teftës ka sjell reagime të gjithë palëve. Lidhem drejt për drejt me sa duke dëgjoj kolegen time, jam përsëri me kunatën e Teftës dhe të Taulantit. Përshëndetje edhe njëherë zonjë. Përshëndetje zonjë, jemi live drejt për drejt në studio për publikun shqiptar. Ju thatë që djalin e keni ju, por Tefta foli pikërisht për momentin ku Taulanti ka shkuar, pasi ka vrarë 51 vjeçarin italian, Massimon, brenda në shtëpi për culmuar, fillimisht djalin ka dalë në mbrojtje Tefta, më pas ka ardhur vajza dhe i është vënë pas vajzës. Kjo është dinamika pak a shumë. Por si është gjendja e djalit, më intereson. Evi, po. Historinë e Tefta me Taulanti. Të tjerët nuk e din, ata kanë video registrim, kanë video në shtëpi. Po. Hapin video të i din ata, ne nuk dim që sa ka ndodhur. Unë di që ata në momenti që merë kunati tu, edhe që bajta tjerë të pasë. Zonë, ju nuk dini as për tradhti bashkëshortore, as për ngacmim të Jessica-s nga ana e Taulantit. Jo, jo, unë nuk kam diskutuar kurrë se Tefta ndërthem drejtë të pastaj. Qartë. Atëherë, më duhet të di, si është djali në këto momente? Djali është ndoshe mirë, është në duhet okay. Sigur. Falenderit, ky ishte emisioni me zemër të hapur, me shumë dinamika ditën e sotme. Kemi dëgjuar fillimisht dëshmin e Tefta Malaj nga spitali në shtetin italian në Foggia, por njëkohësisht ka pasur reagime të të dyja palve, familjar të Teftës, por edhe familjar të Taulant Malaj. Falenderoj avokatin zotin Medi Luka, falenderit avokat për prezencën në këtë studio, ju kërkoj ndjes për ndërprirjen e pasere të fjalive, por do t'jemi së bashku me zhvillimin e kësaj ngjarje. Falemderit edhe njërë, falenderoj dhe psikologen Marcela Lekli, falenderit edhe ju mi që në kohë reale keni dërguar mesazhet tuaja në lidhje me këtë ngjarje, në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram, na gjeni emisioni me zemër të hapur, aty bëni edhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio, keni numrin e celularit në dispozicion atë fiks, messengerin, por njëkohësisht mund të vini edhe fizikisht pranë zyrave tona, ndodhemi lagja Alidemi, ish uzina autotraktorve në zonën e Shkozës në Tiranë, por njëkohësisht mos harroni të na shkruani në WhatsApp, Viber, Skype, gjithçka që ju keni të pasqyruar tashmë nëse googlloni për emisionin me zemër të hapur. Emisionin e plotë e gjeni pas pak të hedhur në kanalin zyrtar në YouTube. Kjo është faqja jonë zyrtare që shfaqet në këto momente me abonent të shumtë, me klikime të shumta. Klikoni mbi emisionin e ditës, por dhe mbi emisionet tona ndër vite. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditën e vim. Deri atëherë miru takofshim.